Gjykata themelore në Prishtinë ka shpadur vendimin përfundimtar ndaj 3 të akuzuarve për vrasjen e Liridona Ademajt. Ngjarja ndodhur në nëntor të vitit 2023, duke dënuar me burgim të përjetshëm Naim Urselin dhe Granit Plava, ndërsa Kushtrim Kokalla u dënua me 30 vite burg për ndihmë në kryerjen e veprës penale vrasje e rëndë. Në seancën përfundimtare, prokuroria e çështjes kërkoi dënim maksimal për 3 të akuzuarit, duke argumentuar se vrasja e Liridona Ademajt ishte e planifikuar dhe organizuar paraprakisht. Sipas saj, provat administruara gjatë procesit gjyqësor tregojnë qartë një skenar të menduar më herët dhe të ekzekutuar me qëllim të përfitimit. Sipas akt akuzës, Naim Urseli dyshohet se ka qenë organizatori vrasjes së ish bashkëshortes së tij me qëllim përfitimin nga një policë sigurimi jetësor në Suedi me vlerë rreth 260.000 eurosh, ndërkohë Granit Plava është identifikuar si personi që ka kryer ekzekutimin e krimit, ndërsa Kushtrim Kokalla akuzohet për ndihmë në realizimin e planit kriminal. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në 29 nëntor 2023 në fshatin Bërnicë të Prishtinës, ku Liridona Ademaj ndodhej në automjet së bashku me bashkëshorten e saj, Naim Urselin dhe 2 fëmijët e tyre. Sipas hetimeve, vrasja ka ndodhur gjatë lëvizjes së tyre në rrugë, duke tronditur opinionin publik në Kosovë dhe më gjerë. Në zadhën e gjyqit, familjarët e viktimës kanë ndjekur shpalljen e vendimit duke shpërthyer në lot në momentin kur gjykata dha dënimet përfundimtare. Rasti është konsideruar një nga më të rëndët e viteve të fundit në Kosovë, si për mënyrën e ekzekutimit ashtu edhe për rrethanat familjare në të cilat ka ndodhur.